Kuk se mbylli 2020 në mënyrën më të keqe duke pësuar 7 gola në 2 ndeshje, kundër Partizanit dhe kundër Teutës. Në një intervistë për Report Televizion, drejtori i klubit Ndërim Nexhipi thotë se këto situata tani janë lënë pas shpine dhe në 2021-shin ekipi do të synojë më të mirën. Këto dy ndeshje i mbyllën me 2020-ën dhe ndoshta është më mirë mos flasim më tepër për ato. Shpresojmë që këtë vit pikë së pari të jetë për gjithë një vit sa më i mbarë. Edhe normal presim një ecuri shumë të mirë nga ekipi jonë dhe të marrim maksimumin në këtë pjesë të fundit që ka mbetë, domethënë deri në maj. I pyetur për Segega dha dorëheqjen pas ndeshjes me Partizanin, ku Kuksi nuk ishte shumë larg me kreun, Nexhipi përgjigjet. Ndoshta trajneri Gega pas asaj ndeshje u nxitua ndoshta pak, edhe ndoshta do të kishte pritur edhe pak më shumë. Sidoqoftë ne e njohim gjithë si një njëri, domethënë emocional, një njeri i cili normal për mendimin tim gjatë gjithë kësaj kohe që ka qenë këtu ka bërë gjërat shumë mirë në klub, jemi tentuar së bashku me bë maksimumin. Kohët e fundit klube si Tirana, Partizani dhe Skënderbeu janë dënuar nga FIFA për të mos bërë merkato për shkak të kontratave të parregullta. I pyetur se ku gabojnë ato, drejtori i Kuksit përgjigjet. Unë nuk mund të them për klubet, sepse ndoshta s'më takon mua të flas për klubet e tjera, unë them për klubin ton që gjatë kësaj periudhe, domethënë që jemi këtu, Kuksi asnjëherë nuk ka pasur probleme të tilla. Sidoqoftë, edhe mendoj që edhe te Partizani nuk është ndoshta për t'u fajsuar, pasi që ndonjëherë ndodhin gjëra të tilla dhe besoj që edhe ata ndoshta janë dënuar pa drejtësisht. Janari është muaj merkatoj, edhe Nexhipi thotë se Kuksi ka pikasur futbollistët me të cilët synon të firmos. Kemi lojtarë të cilët i kemi piketuar dhe të cilët mendojnë që ekipi ka nevojë dhe me të cilët besoj që ekipi do të përforcojë për pjesën e mbetur të kampionatit. Do të ketë 3-4 lëvizje te klubi jonë dhe besojmë që do të sillim lojtarë të cilët do të na ndihmojnë më tutje. Aktualisht Kuksi renditet në vendin e 5 në Superligë me 17 pikë, 9 më pak se Vllaznia e vendit të parë, ndërkohë që ndeshja e ardhshme është kundër Laçit të shtunën në transfer.